Pas vëkëmës për konfiskimin e pronave, qeveria bëngati ligjin e shërbim të ti, projekt ligjin që po përgatitit nga qeveria e bëri publik partia demokratike, gjatë seancës në gjykatën kushtetuese, ku po shqyrtoj pa dia kunder vëkëmës për konfiskimin e pronave. Ishte avokati Marash Logu, i cili gjatë seancës në kushtetuese, deklaroj se qeveria po përgatit një projekt ligjin e shkere të kushtetutës, pasi si pas ti është vëkëmëja në shërbim të ligjit dhe jo anasjeltas. Në qose shkon në vitin e par juridik, mësot ditën e parë ose ndër ditë e parë a që e atje, që fidi mirë në zirën ligjet dhe në zbatim të tyre në zirën vëkëmot, vendimet e kshidit të ministrave. Ndërko, në një shtetë po themi ku demokracia dhe shtetis drejtës nuk funksionon, fidi mirë në zirët vëkëmoja, pra vendimit kshidit ministrave dhe më pas për të reguluar vëkëmon, sepse është kuptuar qartë azi që është antikushtetuese, në zirët një ligjë. Me 17 mars të vidit 2023, është të nëzirë për konsultim publik një liqë, një projekt liqë, që synon pikrisht të, të reguloj ato aspekte problematike që ka pikrisht vë këmëja. Logushtoj se shtyria e dy seansave të më pashme, ka pasur për qëllim dhe njën ko qeveris për të përgatitur projekt ligjin, që parashikon se si do të veprohet me ndërtesat e konfiskuara. Gjithë për pjeket që bëri qeveria për të shtyrë e për të zvaritur proceset në gjykatën kushtetuese, kam për që janë vetë me qëdhimin e pastër që t'u japë ko për të reguluar disa aspektet të pa antikushtetuese që ka kjo këvëkëmë, me një liqë që ata synojnë të kalojnë në përmjet parlamentit. Por adha përgjigje përfajsuese e kshilit të ministrave në gjukatën kushtetuese, se si vlerësohet nëse një ndërtejes paleje konfiskohet dhe i jepet shërbimeve sociale, shembet apo pasi konfiskohet, i kthejet për sëri për Përgjigje ligjore që tjetë të thënë shprejmisht e njërë të qartë se si do jetë procedura rast pas rasit, cilat janë rastet po themi që ty të ofrohet për kontrat për shqitje me një euro, cilat janë rastet e konfiskim, konfiskimit apo drejtës për ableres nuk ka. Për miqët e kreministrit, ofrohen gjitha letësirat dhe teknikat apo mekanizmat që të kenë mundësi të legalizojnë dërtimet e tyre të palishme. Për ata që kreministri me që nuk janë miqët e ti, nuk janë bështetësit e ti, apo larkë qoftë të kenë thënë në fjalë kundër ti, atë kenë bërë në i qase kritike, aplikohet masa më e rëndë që është prishë e ndërtimit, pa i njohur, pa i dhënë, pa i respektuar këti subjekti, as një dojtë të drejtë që para shikohet në kushtetut dhe në liqë.